Në zyrë është rikthyer me kohë të pjesshme, duke alternuar daljet në terren me komunikimet online. Përballja me COVID-19 nuk ka qenë lehtë për kryetaren e bashkisë Shkodër Voltan Ademi, siç edhe e tregon në intervistën e dhënë për TV1 Channel nga zyra e saj. Unë nuk jam në kushtet komode që të kem, ndoshta një kohë që gjatë qetësie dhe kjo në një farë mënyrë ndoshta po më pengon pak edhe rikuperimin ndoshta më të shpejt të detyrueshëm. Me të parën çështje që desh të ndeshej pas rikthimit në zyrë ishte lajmi për anullimin e tenderit për rikualifikimin urban të hyrjes së Shkodrës dhe parkut përpushuesit. Kjo me kërkesë të autoritetit rrugor drejtuar fondit shqiptar të zhvillimit. Shkaki ishte bajpasi i qytetit dhe Ademi për këtë arsye kërkoi një takim me palët në kryeqytet, ku pas përplasjes së ideve është arritur të gjendet edhe zgjidhja. Ajo që kemi vendosur është që ka një dakordsi, projekti do të realizohet. Pra projekti i shëtitores dhe parkut në hyrje të qytetit do të realizohet. Ajo që ne do të korrektojmë për ta bashkë me autoritetin rrugor është që gjurma që kërkohet për lotin e dytë të mund të shërbej si vazhdimsi një pedonale buz liçenit të Shkodrës që është pjesë e parkut. Që nesër ajo të përdoret ashtu sikur se ne po e përcaktojmë si një shëtitore, për të lidhur më pas me atë që është pjesa e dytë, aty ku flasim për pjesën e ngritur të zhavorëve të mund të ulet dhe të shërbejë si një pedonale e cila vazhdon. Në një rast emergjence, ajo mund të shërbejë vërtet, nesër mund të hapet dhe mund të shërbejë si një rrugë kalimi për mjetet të rana, për mjetet e aksesit apo për çfarëdo lloj emergjence që mund të kemi. Ne parashikonim që të mund të përmbyllnim brenda nëntorit, gjysmës së dhjetorit të gjitha procedurat e prokurimit dhe të mund të fillon të puna. Unë përsëri mendoj që mund të arrim përsëri qëllimin dhe në periudhën e vitit tjetër, në 6 milion e partë të mund të jetë i realizuar. Nuk është qëllimi për të shkatruar, është qëllimi për gjithë një sinergji për të bashkuar pozitive në asaj që është bërë nga privatët, pavarësisht gjykoj edhe pa leje është bërë, ato objekte që nuk qëndrojnë dot dhe nuk përputhen dot mund ne nuk mund të lëmë atje gomis të ri, nuk është e mundur që të ketë atje për shembull lavazh apo mure që nuk qëndrojnë, por ndërkohë për objektet e tjera, për disa që janë atje, ne mund të rikualifikojmë ato të jenë pjesë një aseti publik dhe sigurisht ata që duan t'i përdorin të mund të paguajnë për atë hapësirë që zonë në mënyrë që të rregullojmë një marrëdhënie që në fund fundit është cënon të drejtën publike, jo të private në këtë rast. Pra cënohet e drejta jonë, e drejta e pronës së përbashkët. Ndërsa luftonte COVID në shtëpi, Ademi u përball me një tjetër sulm publik të kryeministrit Edi Rama për rrugën e Velipojës. Ajo i quan të turpshme qëndrimet e shefit të ekzekutivit, ndërsa hedh poshtë akuzat se bashkia është bërë pengesë për ndonjë investim që po zbatohet në Shkodër. Ajo që mua më bën përshtypjen, shumë përshtypje, është një gënjeshtër e madhe në atë që thuhet apo që thuhet nga goja e kryeministrit. Nuk është ai që është fillestari, nuk është ai që është miratuar kur ishte autoriteti rrugor shqiptar, kemi bërë të gjithën publike këtu, ka devijuar rrugës e megjithatë ne jemi përpjekur që ta facilitojmë të paktën në aspektin teknik. Dhe megjithatë kërkesat tona nuk janë plotësuar. Kur them tonat janë kërkesat e banorëve. Për shembull, atje një ndër gjërat e rënda që kanë ndodhur është që ujësjallëti i trushit është nën aksin kryesor të rrugës, është 6 metrë thellë, është i betonuar dhe është i pa aksesueshëm në një rast problematike që mund të ketë atje për një ndërhyrje teknike. Nga në tjetër kanalet kulluese, për shembull, buz rrugës nuk janë realizuar, apo në disa raste rrugët lilëse, apo nuk është siguruar ajo që quhet rrugë shpejtësisë së lartë. Ajo nuk është një rrugë e shpejtësisë, përkundrazi, ne kemi parë gjatë gjithë kësaj kohe. Dhe do duhet të ishte marrë koha domosdoshme, por dhe para më shumë për të realizuar atë që quhen rotondat për kallëse, aksesi nga njëra anë e rrugës te ana tjetër e rrugës sepse janë ndarë pronat përgjysëm, apo rrugët dytësore për gjën e gjallë që në fakt nuk ekzistojnë. Edhe të gjitha këto janë probleme që ka rruga. Mendoj që do duhet të kërkonte fali për gjithë punesën e madhe, u tha që është para 2 vite që është gati. Në fakt nuk ishte askund gati. Përkundrazi, do duhet kërkonte falje për vështirësi që ka krijuar të gjitha këtyre banorëve, duke u dhënë ato para me shumë vështirësi. Ne kemi detyrën që ta paguajmë pronën private, shpronë private. Nga ana tjetër, do duhet kërkonte falje edhe për mënyrën se si flet, dhe si drejtohet njerëzve. Kryetaria në detyrë e bashkisë Voltan Ademi, prej marrjes së mandatit 5 vite më parë, ka patur një marrëdhënie të tensionuar me qeverinë, ku përplasjet me Edi Ramën i ka patur të vazhdueshme.